Vitaminat. Shpeshherë pacientët i marrin edhe pa rekomandimin e mjekut. Është shumë e rëndësishme të dinë dozën, kohëzgjatjen e tyre dhe natyrisht më mirë se tek mjeku nuk kanë se ku të informohen. Vitaminat janë kategori farmaceutike që kanë vlerën e vet në organizëm, në të gjitha proceset metabolike, pa diskutim, nëse përdoren në sasinë e duhur, në kohën e duhur, në subjektin e duhur, kanë të gjithë pozitivitetin e tyre të shfaqur për atë që japin organizëm. Po ashtu, nëse përdoren në mënyrë pa kontroluar, pra nëse pacienti duke dëgjuar të themi një shok, një koleg, një mik, duke parë efektin që ka dhënë te ai një X vitamin, fjala vjen vitamina B12, që jo rrallë përdoret në popullat, dhe sidomos pas festave ndodh kjo, nga lodhjet e atmosferës festive, për të marrë energjinë, i drejtohemi për ta marrë këtë energji. Por ne nuk dim se çfarë jep ajo në organizëm, nëse përdoret në mënyrë pa kontroluar. Nëse përdoret në një organizëm kur vlerat normale janë parametrat e normës. Pra ti shtosh organizmit një element më shumë se sa duhet, ti nuk e marr efektet pozitive të tij, ti ke marr gjithçka tjetër që mund t'japi si efekt toksik dhe meqense ndalem te vitamina B12, ashtu sikur se duhet përdorur në situata të veçanta dhe është tejet e dobishme, ose unike të themi, në disa forma anemisht, kur marja saj është e domosdoshme dhe pa krasueshme me element të tjerë të terapis, ashtu është po aqe dëmshme nëse përdoret në subjekte në cilat nuk është nevojshme. Pasi përdorimi i shtuar i saj, qoftë me preparatet tjera që e bashkëshoqërojnë në format farmaceutike që trektohen rëndom në treg, mund t'japi të themi pasoja shumë të rënda për shëndetin. Ndaj, mund të jetë një moment përsëri për të bërë një, të themi, një rikujtes popullatës. Një pjesë është e përgjegjshme dhe këtë rekomandim e merr nga mjeku, qoftë mjeku i familjes, qoftë mjeku terapeutik, atje ku ata shkojnë të marrin shërbimin shëndetësor. Një shëndet fizik është i lidhur me shëndetin mendor pa diskutim. Ne rekomandojmë sidomos në stinën e dimrit, që është stina në cilën organizmi është më i sulmuar, të themi, nga agjenti jashtëm, qoftë viral, bakterial, janë prezente shumë sëmundje të cilat mund përhapen edhe në formën e epidemive, siç është gripi stinor, i cili pritet të shfaqet dhe zakonisht shfaqet në stinën e dimrit në muajin janar dhe shkurt, dhe kështu ka qenë deri përpara stinës të përhapjes Covidit, pandemisë. Pra ne stimulojmë, të themi ose rekomandojmë përdorimin e substancave ose preparateve, më saktë të vitaminave apo të suplementeve të cilat stimulojnë imunitetin të organizmi njëriut në përgjësi dhe elementve të veçantë në kategoritë të veçanta populatës. Përdorimi i suplemente është i diferencuar për moshat caktuara, është i diferencuar në femra ndryshe dhe po ashtu në meshkuj, po është i diferencuar dhe për kategoritë populatës që vuajnë smundje kronike. Pra, se çfarë suplementit, cilin duhet përdori, në cilën stin të vitit e stimulojmë më shumë ti të, siç është fjala për shembull për vitaminën D3, ne e këshillojmë fuqishëm në gjatë stinës së dimrit për të gjitha kategoritë e popullatës, kryesisht e femrat, kryesisht në moshën mbi 50 vjet, kur prezenca e saj vlen për metabolizmin, për një metabolizëm të saktë dhe në kushte optimale në organizëm dhe për shumë patologji, për të parandaluar shumë patologji të tjera në të ardhmen. Po kështu në stinën e verës janë të tjera elementë që ne rekomandojmë dhe kështu me radhë gjatë gjithë periudhës së vitit, mjeku është mirë informuar për atë çfarë duhet dhe atë çfarë jep pacientit.